Qartë. Po thoje doktor apo jo, nuk është akoma ligji për pjesën e dhurimeve kadaverike që quhen. Kjo që njerëzit mund të largohen dhe jashtë vendit për të ndërhyrë ka pasur raste. Po kjo përfshihet pastaj një fushë më të gjerë të trafikut të organeve, gjë që nuk është komplikohet situata dhe nuk është mirë që të futemi këtë pjesë për arsye të. Dhe me që jemi në fakt të transplantit, doktoresha ju përmendet që ka pasur raste që një person mund të transplantoj, pra mund të ketë një lloj ndërhyrje, një lloj operacioni deri në 3 herë. Apo ka pasur veshkën? Po, veshkën. Po, për veshkën. Në vendin tonë kemi disa pacientë që kanë kryer transplant për herë të dytë pasi kanë flakur veshkën e parë pas disa kohësh. Ndërkohë që në botë ka raportime edhe për 3 transplante që kanë kryer pacientët. Doktorisha, po kur flaket një vesh, për shkakun për ta kuptuar, ideja është ajo del automatikisht jashtë funksionit apo ruhet për dikë tjetër që të jetë një organ që nuk do ta flak? Jo, veshka flaket dhe nuk mund të konsiderohet për një person tjetër pastaj. Dhe humbet funksionin e saj, i veshkat. Po, kemi, ka patur në një rast për shumë ku vjera ka dhuruar veshkën për nusa? Për nusa jo, për dhundrim, po, kemi një rast. Vërtet, ha? Po. Na të godi qka më shumë, pra. Na të godi qka më shumë, pra. Për nësën ka pa pajtu shmëri. Kësar rast që ka dhuruar burrat për gratë, pra. Ndërkohë që gratë për burrat të ka dhuruar shumë. Në fakt edhe si pas... Interesante kjo. Pra gratë dhurojnë më shumë. Po, si pas statistikave botërore, femrat janë dhuruestet më të mëdha të organeve, pra të veshkave në të rast. Por... Qoftë në mjes, motra, vllajt, apo bashortja, bashortit. Se jam...